Asmayet ne uyum oy balukete. Asmayet ne uyum oy balukete. Meze tıtı yap otrunda filme yer. Meze tıtı yap otrunda filme yer. Yarnana, yarnane, yarnana, muito keçene. Yarnana, yarnane, yarnana, muito keçene. Përshëndetje, të ndëruar miq. Përshëndetje. Përshëndetje edhe nga Ali Emre. Pra, si që dini, vazhdojnë ngjizimet me shqiptarët e Turqisë, por këto kohët e fundit dhe gjatë verës, do të mundohem më tepër të marë rinin, pra brezat e 4, të 5, brezat e 6 pasardhës, që kanë lindur edhe babalarët e gjyshëve të tyre në Turqi, dhe shikojmë se sa e mbajnë Shqipen, sa patriot janë, çfarë interesi kanë për gjuhën dhe kulturën Shqipe. Sot jam me avukati, Ali Emre. Deshat. Deshat. Mirdita, Ali Emre. Mirdita. A jemi mirë? Mirë, faleminderit si jeni. Faleminderit, mirë. Mirë. Juve, jeni avukat? Jam avukat 15 vjetke. Vjetke. Këtu ke lindur në Turqi ke lindur ti? Në Turqi, në Ankara, Başkent Üniversite. Në kryeqytet, po. 16 vjeç më par. 16 vite më par. Më par, fundit universitet. Mbarova universitetin. Mbarova universitetin. Jam ka ardhur nga Izmit. Nga Izmiti, pra. Nga Izmiti. Familia juaj ka pas banuar në Izmit. Ma pas banuar. A ka shumë shqiptar në Izmit? Shqiptar edhe Makedonian. Edhe shqiptarët e Maqedonis ka në Izmit shumë. Po. Juve nëna juaj nga është? Nëna. Nëna, mamajas, nënajas mamajas. Unë jam pesëm. Brezi pesë. Pesëm, pesës. Mamaja lindur këtu, unë lindur këtu. Po. Mamaja mamit lindur këtu. Po. Mamajas... Mamaya imes Gjyshja. Gjyshja ka ardhur. Gjyshja ka ardhur. Nga Kolonja. Nga Kolonja. Nga Kolonja. Pra fushati, si fushati Taçi Sipër. Taçi Sipër. Taçi Sipër. Emrin Taçi Sipër. Atje është afër Hersekës. Po. Lijet apo unikti 5 kilometr afër po? Hersekës. Greqi. Po, në kufi me Greqin. Kufi me Greqit, ja, po. Pasaj, babaj ishtë nga Makedonia. Ja, është nga shqiptarit e Maqedonis, babaj nga Manastirios. Nga Manastirios? Jo, jo. Nga është? Nga Gostivar. Nga Gostivar. Nga Gostivarit. Fushati e Zhroni Sat, po. Ku edhe ato fshatra, një pjesë e tyre, sidomos fshatrat të banuar nga Turqit pra gjatë 500 vjetëve, por nga shqiptarët e vjetër dhe që janë banuar aty, një pjesë e tyre janë zhdukur, janë shirë emrat dhe mbas vitit 1912 janë vendosur popullsitë slave. Dhe janë ndërguar popullsit me origjinë shqiptare. Prapa, gjithë shqiptar, edhe otoman. Po, edhe shqiptar, edhe turqit e vjetër, pra të osmandit. Bashk? Po, kanë pas banuar në ato shatra. Nikën të vjetë në par, mamaja mamit ka ardhur nga Kolonjas. Nga Kolonja. Nga Kolonjas. Sa a keni folur në familje, a ke dijeni se sa veta kanë ardhur, sa familje kanë ardhur? Gjyshja, vëlezër. Pra kanë ardhur si familje, pa kishin ardhur shumë? Nuk janë bashkë ka ardhur. Kanë ardhur shumë në atë kohë? Janë birebir. Nësë dhjojës birebir? Një nga një kanë ardhur, pra familje të ndryshme. Ata kanë ardhur nje, nuk janë bashkë ka ardhur. Pa, nuk kanë ardhur grupi ma. Nuk kanë ardhur. Po, pse kishin ardhur, qëfar të regonin ato, qëfar kishin jetuar, pse pikërisht në Turqi kanë ardhur,
Pse nuk kishin vajtur në Greqi kur kanë qenë në kufi me Greqin? Pse nuk kanë vajtur në Itali? Mm-hmm. Po pse pikërisht në Turqi? Flasim para 100 vjetëve kur ka qenë koha imperatorisë Osmanlie, mm-hmm. Dhe më tepër se 100 vjet, pra se kanë ardhur mm-hmm. në vitin 1910 familja juaj në ato kohë, pra është rreth 110 vjet. Në atë ko ka qenë imperatori Osmanlije, a kanë pasur problem nga Grekët, a po të kishin nga njësë Osmanlijt, nuk do vini në Turqi, besoj. Pse kishin naru, qëfar të regoshin, pse pikërish në Turqi? Ato kanë problem me Bulgarit. Me Bulgarët? Bas Balkan Savaşı. Po, bas luftës e par luftës Balkanit, po. E par, pasaj botën luftë. Pastaj ka më vonë ka pasuar, po vite më vonë ka qenë lufta e parë botërore. Botërore. Pastaj nuk ka mundu banon atje. Kan pasur vështirësi mm-hmm. nga bulgarët vazhdimisht kanë mm-hmm. pasur nga serbët, nga çetnikët, nga serbët dhe bulgarët. Ne belki belki nasıl diyorduk? Base. Base Greqi nuk di. Nuk e di. Apo shumë ka problem. Ato nuk mund të flasim gjuhash Turkish, s'ka Turkish. Nuk ka Shqip. Nuk ka flasim Turkish, mm-hmm. ato. Ha, ato s'kan ditë të flasim Turkish. S'kan ditë të flasim Turkish. Aha. Pasaj, ato mendoj, kur ajon, në njeresi ajon, mm-hmm. ikim në bashk shtetet, për shembër Makedonia, po, Tanis Makedonia und tani Albania und end edhe un flasim gjuha Turkish. E ke vështirë të flasësh ke turqisht. Turkish, Albanish, edhe tani kam kursunë Gjermanisht. Edhe anglisht? Mundoj, edhe anglisht? Nga një e mund flasë edhe anglisht, nuk është problem. Ato kure kete vështirë në Shqipë, mund të kthejmë në anglisht, ose në turqisht, edhe e përkthejon. Pra, gjurak të amë i dirësonë. Pra, jeni brezi i pest i familjes të ardhur nga faqi e përm. Po. Kur e ke mësu për her të par? Kur e ke mësuar për her të par që je shqiptar? Arnavut olduğunu ilk ne zaman öğrendin? Kur i ke mësuar? Kur të është thënë? Nga lindje. Kur ke lindur? Unë jam Arnot, shqiptar. E di që je shqiptar. Unë jam gjithë shqiptar. Kur ke lindur? Shqiptar. Kur ke lindur nëna juaj, si të ka thënë në vesh? Je shqiptar, je shqiptar, po, je po. Shqiptar. Ma të rego pak të? Së në bisetë më përpar më këtë reguar. Unë gjithë di, unë jam shqiptar. Unë flasë tyrkish, nuk ti shqip shumë mirë. Apo, po ti je brezi pest edhe uh-huh. akoma po mundosh të mësor gjuhën shqipe edhe po flet shqipen dhe në shtëpi në kur njerëz pyesën më mua ku je nga je kush je nga je kush je e par un toj on ato fel, ti thua që je shqiptar un jam shqiptar po kur ke lindur në nasit ka thënë të veshje un lindur në Istanbul kur doğduğun zaman anen sana kulağında ne fısıldamış. Nuk ti. Je shqiptar, je shqiptar, je shqiptar. Olabilir. Kështu ka thënë nëna jote. Olabilir. Kur më lindi Fadi Ali, Ali Emre, gjëja e parë që bëra, që i vura emrin Ali Emre, edhe i thash në vesh, ti je Ali Emre, ti je Ali Emre, ti je Ali Emre, ti je shqiptar, ti je shqiptar, ti je shqiptar. Pra, kur ka ardhur në jetë, nëna juaj ma ka treguar të dhe ma shpënqethur trupi nga kjo ndjenja. Po. Pas luftës Balkanit edhe pas luftës... Kur ka ardhur për her të... Atë, orada birazcık zorlanıyorsun gibi onun için şey yapıyorum hani şey yapmayalım. Kur kan ardhur në Turqi për herë të parë, ku ishin vendos gjyshja? A ke dieni nerede yerleşmişler ilk geldikleri zaman? E par, ilk defa geldikleri. Gjyshja, gjyshit, baba, mamaya gjyshit. E par kan ardhur në ok meydana. Në Ok Meydanı. Në Ok Meydanı. Pra në Stambol, në Ok Meydanı. Ok Meydanı, Ali po. Beyköy. Po. Baş. Ato janë vendosur. Ato kanë shumë... Kishte shqiptar të tjera atje. Shqiptar. Kanë dimuar njëri tjetri. Po.
Aflisten ship, aflisten ship shiptarët që ishin atë zonë. Mamaja mamit, më falë, mamaja gjyshaja mamit nuk di turkish. Nuk ka ditur turqisht. Vidik s'ka turkish. Vidik edhe s'ka folur turqisht. S'ka folur turkish. Interesante. Mamaja, babaja mamit di turkish. Apo nuk shukruaj, nuk ka mund të shukruaj, po? Nuk ka mund të dëgjoj, apo shumë ment, akëllë janë. Por shumë zgjuar? Shumë zgjuar. Ka e mali obor. Një obor të madhë kishte? Të madhë të obor, në okmejdënë. Po, kishte shtëpi kan... në bachit të madhë me obor po, të madhë. Edhe ka shumë... Gosti? Po. Inek, inektere var, hajvanlere var. Ka pasur shumë kafsh, pra ka pasur çiftlikën e vet me lop, me viça, me dele, me... Po. Po? Pasaj, ajo banon, ato banon në Okmejdanë, nga ka ardhur në Turqi të düzet, më falë, pesë mëlljet, vjet, 50 sene öncesine, pesë mëlljet më parë, ka ardhur në Göztepe. Ha, kardon nga atje, nga Okmejdanë. Okmejdanë të Göztepe. Ke, Merdivenköy. Merdivenköy işte fışat. Ka qenë fışat në atë kohë, ka qenë një İstanbul vandı. İstanbul eşnik shumë mali. Bugünkü gibi yani çok büyük değildi o zaman. Po në atë kohë, pra deri në vitet 1960 në Istanbul, shumë qyteza që sot njihen si qyteza, në atë kohë ka qenë fshatra edhe kanë qenë vreshta me rrush. Merush, po. Po. Merdivenköy işte, Merdivenköy işte. Pes. Liet shtëpis. 10 shtëpi kishte. Jo më tepër. Kur sot këtu janë rreth 1 milion banorë. Aha. Tani shumë e malli. Shumë e malli tash është një qytet shumë e madhe, Merdivenköy. Bej 30-40 mijë nufus var. Në Shqipëri, në kolonjë, a ke vajtur ndonjëherë? Në kolonjë? Nuk i kur. Nuk e vajtur. Ja, po. E parë, du vjet, du mali, po? Të ikim në Shqipëri, e parë në Tiranës, po? 5 vjet më parë, po? Në... Vajte 5 vjet më parë, 5 sene önce gittim. Gittin, ke shkuar para 5 viteve, po vajte... Geçen sene gittim. Ke vajtur edhe vitin që kaloi, vitin që kaloi në... Arot në, shej, lietor. Në lietor ke vajtur, me këshkove... Me shoka, shoku. Me shoqërinë, me shokun. Shokun. Po shoku është shqiptar apo turk? Ai shqiptar. Shqiptar? Aha. Ha, nga është ai? Ai është komshia tënde në bulgurlu. Komshiu jem. Çok si yakın. Si quhet ai? Si ka emrin? Avdi. Avdi, po çfarë po. Punë bën Avdiu? Avdi është punon në bibliotekë. Ah, ka librari. Unë toj pasaj. Mere telefoni numrit pasaj. Po, interesante. Aha. Pra ke vajtur para 5 viteve dhe vitin që kaloj mitin që kaloj mit me shoku im po Avdiun yani ilk Arnavutluğa gittiğinde il Tirana'ya indiğinde il defaki gidişinde o an heyecanı nasıl diyorsunuz? Ha, heyecanı şöyle Arnavutça söylüyorum. Pra kur ke shkuar para 5 vitesh, për herë të parë në Shqipëri, kur ke zbritur në Tiranë, çfarë ndjeve? Ne hisetin, nasu bidu bular një qeresi, i qeresin dhe idin. Pra, çfarë emocione shkishe? Emocion, heijan. İngilizce de kibe, evet. Kurtu... Kurtu brite e parë në Shqipëri. Kurtu brita për herë të parë në aeroport në Shqipëri. Me aeroport, me avion. Kam shumë emocion. Po, kishe shumë emocione. Kishe shumë emocion nga familjas, nga histori. Nga që familja gjithmonë ju kanë folur që je shqiptar. Edhe afër nga aeroport ikim. Unë çaj. Kurtu ikim më parë në Shqipëri, në nga avionit, afer avion, Ariodon, havalan neydi bilmiyorum. Aeroport, në nga aeroport. Unë ka shumë, kishte shumë emosyon, unë vazhdoj çaj.
Vajtove. Vajtove po. Vajtove şun. Sepse, sepse familia, historia familias, njeres, vjetër njeres. Të erdhën në mend, kujtove, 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 historia tyre, shumë, nuk ka mund të, le, ka, nuk ka mund të mere gjithë njerës nga Shqipëris. Pra, kanë gjetur edhe anëtar familja ti, pra s'kanë ardhur të gjithë dhe mendove që ati ke fare fis. O nga, ka krabaların da olduğunu düşündü değil mi? Var be, nuk ka mund të... Nuk ti mund të gjesh. Mami, mama, gjysheja, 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 mamaja, nuk ka mund të ikim... Të shkoj brava dhe shkoj brava. Të shkoj brava, niçin të vjeç, niçin të vjeç. Niçin të gjite, gjite, nuk ka mund të ikim në Shqipërin, gjitë në Shqipërin. Gjitë jetën. Unë jam e parë shqiptar në Turqi. I parë nga familia. Kush ikim në... Që ke vajtur në Shqipëri? Vajtur në Shqipëri, po. Po, atje kanë gjendur farefis, akrabalare kalmış kër orda? Ato kam shumë fjeres. Apo nuk ti, nuk ti emrin, nuk ti shtëpjes, nuk ti komunikacion. Po, gjyshja, si e ka pas emrin, gjyshja e madhe? Bëk ninën ismi nejdi, gelen nine? Gjyshja eshte Cafer. Gjyshi e ka pas emrin Cafer. Cafer. Po gjyshja? Nuk ti. Büyük anne. Hani gelen anne var ya. Annenin... Gjyshi nuk e ishtë Marto, Marto hem. Atyre. Pa? Marto hem në Turki. Është martuar në Turqi. Në Turqi. Dhe ga Sa vjet që ka ardhur gjyshja? Mund të pyesësh nënën në telefon. 5-10, 6-10. Pyete nënën në telefon, si e ka pasur emrin gjyshje që ka ardhur? Hani büyük anneniz gelen, büyük anneniz ilgelen, kaç yaşında geldi, ismi ve soy ismi neydi? Annene telefonda sor. Ja pra këto janë emocionet, me gjithë se shekujt kaloj, me gjithë se brezët kaloj, por gjaku nuk bëhet uj, edhe pa tjetër që trashëgimia përjetohet. Edhe është një ndjenja, krenarie dhe lumturie kur shikojmë brezat që kanë lindur dhe rritur këto, pra brezat e 4, të 5, të 6, të cilët ndjen dashurinë e Rodeo. Mimoza geldi de reportajda şimdi. Bizim gelen Cafer dedi mi? Yurt şeyden gelen, Arnavutluk'tan gelen akrabamız, dedemiz. Pra Cüşimat, Çuvay Cafer. Evet, evet, evet. Evet. Cafer'in eşinin ismi neydi? Evet, evet. Şems. Emrin Şems. Gülşem Şems. Gülşya. Gülşya. Gülşya Bobit. Şey, Mamaya Bobit. Tamam. Kaç yaşlarında gelmiş bunlar? Küçük gelmişler değil mi? Hayır, hayır. Babaanneyi soruyorum. Babaanneyi dedeyi soruyorum. Taçi'den gelen. Taçi'den gelenin tam, yani ufak geldi diye söylüyorum o zaman ben, 10 yaşlarında falan diye söylüyorum. Bu bir emrin bak abi, soy isim. Tamam anne, tamam. Gülşe, Gülşime eşit Tvogl, Pesim Bule Caşmine Viyet Viyet. Tamam. Ay işte, işte, işte. Bas kardını Türkiye Marto hem me Düşer kutu Düşer Marto hem kutu me Şems me Şemsi me Şemsi Emre Şemsi Düşer bas vudik yaşlıyet yani biz karşım tadan yani çok bilgiler yok soy isimle ilgili kardeşler anneler babalar kimler varsa familia işte Sa, si ikim në Amerik, në İtalya, yani në Türkiye, Gite, Gite ve Vlazer, hepsi farklı farklı yerlere gitmişler. Gite yan ikim başka. Pa. Pra të kthehemi në Tiran, zbrite në Tiran. Ha, Tiran'a mı geliyoruz? Evet, yine Tiran'a gelelim. Orada ilk baktığın etrafında
ne ifade etti? Pra kur paper herte par Şipri'nin, Tiran'ın, Nierzetsin'i Dugaş'ın. İnsanların yüzleri, simaları yabancı mı geliyordu, tanıdık mı geliyordu, akraba gibi mi geliyordu? Pra aydiye gato Şiptar kuri peyfini fütüle de türe sikuri kişe farefiyiz, apodun indiye ve sütü huay. U mendova un kardur iştetiyim. Kuya iştetiyim. Nıga televizyon, nıga interneti un şukova. İndiğim şu Skander Bey meydanı. Okay, evet, Şeşi Skander Bey oldu. Nıga aeroport kamni harta, bak harta şıkkıyız. Harta tiranız. Epar, epar dit, pari dit. Un kamni tur attım böyle, ne derler? Böyle giro. Kamni Giron'la me harta çiftliyiz. Me harta tiranız, cite tiranız. Cite tiranız, cite tirana. Cite duk tirana. Nasıl buldun tiranayı? Tirana işte İvogül. İvogül? Çar atmosferik işte. Nasıl bir hava vardı yani böyle göz. Gözle baktığında ilk defa bu şehre gidiyorsun. Nasıl bir şehir ifadesini bıraktı? Tirana eşliği Vogel, apo şum şirin diyen çok keyifli bir şehirdi. Şirin böyle zeç simpatik geldi. Ska problem mi trafik, ska problem mi nires? Nierzit işin tam baytor, tu bukur, tu veşor bukur, si işin nierzit. İnsanlar nasıldı? Yani giyme tarzı, yürüyüş tarzı, ilk gözle hitap nasıl geliyordu? Çender tiranız eşli şum yer, menieres, citem, vişi şum tuğur. Apo işte estetik. Nga tiranız afer, nuk afer. Bu şadra da periferit. Periferit. Atoyan işte imali ka problem ekonomik. Nuka mutlu. Duke praçı nuka ni lüks. Nuka ni lüks. Nuka ni lüks. Ska mundova kuteş ska lek. Mundova. Ekonomiya koma nuka şkriyuar na periferit. Nuka mutlu. Giro, Nukamon to Lake, Mera Lake, Nukamon to Punonas. Avunyohem Şiptar. Avunyohem Şiptar. Orada Arnavutlarla tanıştın mı? İlk defa tanıştın Arnavutlar. Yok, hayır. Konuşma çok iyi bilmediğim için konuşmadım. Sadece baktım. Ortada bulundunuz mu? Mesela tanıdığın insanlar olmuştur illa ki orada bir insan selamlaştığın ya da belki bir tanıdık falan böyle hani ziyarette ya da görüşmede. Nasıl bir ifade? Sıcak insanlar da hoş mu karşılıyorlar yani ne ifade ettiler? Kurikim başka çütetit tiranız ve nurugız me yani yürüyerek nasıl diyorduk? Duke etsor. Kayet mekımbı me ets nıga çütetit undo un şukova neres Kuşka, zgara, me boy zgara şunun, evet, mısır yapıyorlardı, çok mısır. Mısır mı yapıyorlardı? Pra mısır, piyetin mısır ne? Piyetin mısır me zgaras, şun, nıga tiranıstı, fışatit ka, şun, lavaş, araba yıkamaları çok gördüm, atıyan şun lavaş, şun, nariye bir makina. Pırmakin. Maya tıranı sütüle. Ato çı pike misir, ato kişe şum larje makinaş. Lavaş. Bir de şey gördüm. Fırın neydi? Fura. Fura. Atoyan şum furas. Şum lavaş, şum furas. Cite lavaş. Ede rugay şum imali, cite şukraş kuydes. Rugay şum imali. Yollar geniş. Ama hep dikkat edin yazıyor değil mi? Her yerde citeye lavaş. Cite şükrayı lavaş. Cite şükrayı lavaş. Cite şükrayı lavaş. Kudo şükruet larje makina şükrayı lavaş. Kudo şükruet fura. Fura. Fur şey. Fur büreko ve kudo şükruet ki kuydes. Karşım trafik. Pra kudo şükruet kuydes. Sene şiptar nuk yemi şun kuydes. Yemi kşo. Nuk kemi shumë përqendrim, edhe duhet vazhdimisht që të na thuhet 100 herë për një gjë që ta kemi parasysh një herë. Un edhe ato janë shumë Mercedes makina. Ka shumë makina Mercedes. Gjithë Mercedes.
Bu Mendova, atoyan şum. Te varfur, por peşe kan gjith Mercedes. Gjithë, gjithë tuaj, Shqipëria ish nuk ka shumë lek, apo gjithë janë Mercedes. Po, po të shikosh nga një anë një pjesë të duket shumë fukara, nga ana tjetër të gjithë Mercedes. Nuk ka mund të merre Mercedes. Shumë lek në Turqi. Mercedes shumë trend. Apo në Shqipëri gjithë janë me Mercedes. Me Mercedes. Po të gjithë. Nuk kam shok. Ke shok me Mercedes, ë? Ama të gjithë çaj, nuk kemi punë, nuk kemi lek, është ekonomia rën, kemi probleme. Por gjithë kanë në Mercedes. Të gjithë vishën bukur, të gjithë ulin në kafe, të pinë kafe. Po. Të argëtojnë, të shkojnë në klub. Yani şöyle bir tabir vardır İngilizce'de. Even they are, even if they are poor, but they have honor. Yani gururları var Arnavutların. Pra yemi, masa yemi të varfër, por kemi sedrin ton pra. Yani ki. Although they are poor, they have, ama fakirler ama gururlular yani onu demeye çalışacağım. Ajo, njëri të gjë, pra masa mund t'jemi mjem fukara, por jam njëri që kam karakterin dhe kam paraqitjen, kam... Shtrend. Po, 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 po. Pra në shqiptarët i kemi atë, nuk ullemi do të për to. Nuk lejo, nuk na pranojmë që të na shtypi dukush. Po. Ne qajmë për brënda, i hedhim lotët nga brënda, kur nga jashtë qeshim. Pra armikut dhe atyre që nuk na duhet, pra armikut dhe atyre që nuk na duhet, nuk ja të regojmë dhimbjen. Se sa më shumë të tërgosh dhimbja, aq më tepër njerëzit të shkelen. Sa më i fortë të jesh, sa më i paraqitshëm të jesh, aq më tepër respekt shikon. Pra fëshia... Kur i kem në Shqipëri, në Tiranës, u mendova, ku jesh Europa. Mendova se është Evropa? Ja, Europa. Ka një paraqitje evropiane, moderne. Moderne. Po në cila qytetet tjera shkove, hangi shehir lërgit tim bashka? Bashka, çok kısa olarak Durres, Şukurt Kures, Kures, Kruja, Kruja, pa, Kruja değil de Kruje mi diye isimlerini karıştırıyorum, o Kruja olmayabilir yani. Durres ile Berat arasında. Ha. İsimlerini karıştırmıyorum şimdi. Neyse karış olmasın o. Kalsın. Bak ya Vajdur ne Durres. Sonra Berat'a gittim. Sito duk Durres'i. Durres, şun bu kur. Emali, Deti, Brekdeti, shumë modern, shumë modern. Po Berati, Berati një nga qytetet më të vjetra të Shqipërisë, një nga qytetat më të shumë. Histori Beratës ishte shumë bukur. Një histori shumë e veçantë dhe e vjetër. Ikonë Kalaja Beratit. Dolet e Kalaja Beratit. Unë kam kafrik me yükseklik korkum var, nasıl diyorsun? Haa, ke fobi galaksia. Ya, unë kam kafrik me fobia ve galaksia. Unë kam unë të... Të etës? Etës në gatë, entetës në gëdajë, shumë lark. Apo, eshtë shumë qëtës, çok sıcaktë. Shumë zetë, ha? Eshtë shumë zetë, yazdu çünkü. Po, ka qenë verë. Verë. Sonra Tirana'ya göre döndük. Pasar ikimini tram, ikunë Tiranës, edhe në Turqi. Në Turqi. Pra, ke kujtime të bukra nga Shqipëria. A, të përqen të shkosht të jetosh në Shqipëri? Arnavutluk të jashtë majestar me ide? Nese ka shtëpi, edhe pun, vajnat tjelim, janë, edhe në omësën. Pra, po të kesh mundësi që të sigurosh jetën edhe punën atjet, të përqen të jetoj në Shqipëri? Sepse s'kam problem, janë, anılarım jok orde, kjo të anım jok. Sepse nuk e asin kujtes të keshën nga Shqipëria? S'ka problem në Shqipëri, unë duhet të banon atje. Edhe që oftës nuk do t'jetë diçka që do të cënoj shpirtërisht, pa tjetër që pse mos të banosh. Pra të të hejtë Shqipëria. Nese ka problem në Turqi, nuk duhet të banon në Turqi. Duhet të iki. Pra aty ku është pashja, aty ku është mirë kuptimi, aty ku ndjenë dashurin dhe lumëturin, pa tjetër që donë të jetosh. Duhet të. Po, Shqipëria të tërheqen, janë se një qekio me ylke olarak, hane keshke burdosa. Tabi ki, gitmek isterim. Të tërheqen? Jeshijam janë, bikim gijam. Të tërheqen? Një dit pa tjetër të shkosh në tjetër? Një dit pa tjetër, unë do atë ka, nuk mere, janë parejle satın almam bejk, ama kiralarım. Ka qira, në shtëpi me qira. Pra, me ndonë që një dit atë jetë të marrë në shtëpi me qira dhe të shkosh të jetosh atë jetë. Yani geçen sene der ki 2008'in sonunda gitmiştim. Yani geçen sene diye deriz onu yine öyle şey yaparız. Aha. Geçen sene nasıl diyorduk? Vite çok aloy. Vite de şukuara. Vite de şukuara. İkimle işimle me
Meşoku avdiyu. Meşoku avdiyu. Stipi avdiyus epar nidik nı tiranız. Pasayını... Deydi de şpiy avdiyu, tkisi avdiyu. Köyün ismini unuttum da Elbasan'dan. Elbasanlı şey arasında. Pogrates arasında. Në një fshat ku ka banuar në mes Elbasanit dhe Pogratesit. Pogratesit. Pogrates e shumë bukur. Pogratesit e vanë shumë i bukur. Një vanë fantastik. E parë nga Imali Dağ neydi? Gamali. Gamali Dağ. Gamali Imali. Şukova, yani gördüm, gölü gördüm. Şukova da değil. Çenin Pogradesi. Çenin, yani Ohri gölünü gördüm. Kepa'yı da Ohri'nin prapiyesini Ohri, Çenin de Ohri. Pasa ikimle yani kısa bir kurs. Yani kısa nasıl diyorduk? Tışkurtır. Şukurtır, şukurtır. Në një kurs? Kurs në Pogradesit. Për çfarë kursi në Pogradesit? Yani kısa bir zaman orada kaldık demek çalışıyorum. Ha, në një kohë të shkurtër keni ndetur. Keni ndetur pak kohë në Pogradesit. Pogradesit. Të tërhoqë Pogradesit, ha? Të ullim këtu dhe tjetoj, fej. Bërë dhe jetë pasan dhe, se din më? Pogradesit e par, edyt Tiranës, tret, Elbasan. Pra të tërhoqën shumë këto tre vende. Janë që po të shkoj të jetoj, pa tjetër do doje të jetoje në ratë të parë, do zhidhe Pogradeci, në të dytë Tiranën, në të tretë Elbasanin, në? Unë nuk të ratë të banoj një afer... Qyteve të mëdhaja. Denizi sevmiur në bilmen. Denizi sevmiur, së. Pra nuk të pëlqen shumë deti, të pëlqen pak natyra. Unë nuk të ratë të banoj një afer deti. Pa të tërheq natyra, ambienti natyror. Alemre, të bëjmë një përshëndetje për shqiptarët kudo që janë? Tüm dünyadaki Arnavutlar için bir selam, Almanca olsun, İngilizce olsun, Arnavutça olsun, hangi dilde istiyorsan. Fra, në Gjermanisht, në Anglisht, në Turqisht, në Shqip, një përshëndetje për gjithë shqiptarët këta. I would like to continue in English, it is better for me to have communication. I would like to give my regards to all of the Albanian people from everywhere, America, Italy. Because have a lot of people, a lot of Albanians that are living in America, in England, Germany, and everywhere. Yes. So every Albanian is speaking English, Italian, Greek, and other languages, so can understand you very easy. So send your wishes for them. Thank you. Nothing. Pra e marrë një përshëndetje të shkurtë, po edhe një përshëndetje në Gjermani, se tipo marrë mësimin në Gjermani, se kemi edhe shumë shqiptarë në Gjermani. Almanca o kadar iyi değil. Olsun. Güzel bir şeyler söyle. Almanca söylersin, güzel bir dileklerde bulunursun. Fiile gürüseyi biliyorum, başka bir şey bilmiyorum. Atë herë e dërgëm në Shqipë për shëndetjet. Duke falendëruar Ali Emrin, doje të prezentoje sot me ju, sepse linia shqiptare dhe brezat pasardhës, pa tjetër që ka një interes shumë të madhë për kulturën dhe gjuhën Shqipe, edhe sa më tepër ato me ndërmjet këtyre programeve, ndërmjet mësimeve, po mundohemi të që të shfaqim dashurinë e cila ka munguar për 100 vjetë, sepse një mungese madhe ka qene medjave shqiptare, ka qene qeverisë shqiptare, që asnjëherë nuk është interesuar për shqiptarët e Turqisë, nuk i ka vizituar shqiptarët e Turqisë. Mua më ka rënë të shkoj në fshatra të ndryshëm ku banojnë shqiptarët, ku thonë që i e para që vjen se nuk kemi parë ndonjë identitet ose personalitet shqiptar, ose ndonjë gazetar, ose ndonjë të medias që të vitë nga vizitoj dhe të nga pyesi kur ne kemi një mal ka ishte mal. Në vitet e komunizit për 25 vjet njerëzit janë blokuar, nuk janë derjuar të shkoj në Shqipëri, dhe ato që kanë vajtur që si pas reportajve që kanë bërë, ato thekson që vajtën në Shqipëri, kur të afërmi tanë në thonin që rrini në hotel, mos rrini të shpia se në ndjek policia nga mrapa, edhe ato që biseduam vazhdimisht, më ato ishte sa male të bukura, sa fusha me lule, qfar deti të bukura, qfar palatësh madhështore, pra ishin të dëtruar të themi në Shqipëri, se po të diskutojnë diçka tjetër, ato i vetonin. Pra ka qenë të gjitha këto çështjet negative që kanë ndikuar edhe kanë krijuar një ftoftësi shumë të madhe mes shqiptarëve të Turqisë dhe shqiptarëve të trojeve shqiptare, por është koha që të bëjmë lidhjen vllazërore, të shprehim dashurinë dhe interesin tonë që ta ndjejmë veten sa më të ngrohtë dhe më të afërt me ne. Me Ali Emrin do ta përfundojmë programin duke kënduar këngën As më jep në uje moj baluke fre. Kapatalım mı bununla? Olur ne olmasın? Haydi bakalım. Asma yetne uyum oy baluke tre
Asmayıp ne buyum oy balu keter. Ne se tıtı ya potrında filme yer. Ne se tıtı ya potrında filme yer. Yarnana, yarnane, yarnana muyta keçene. Yarnana, yarnane. Jarnana, moj te kečene. Rinjeno djetje, se vaš dimiš në programet e mija. Miru pavshin. Miru pavshin, do të marim pjesë pa tjetër që edhe moshat e reja aktivitetit e tyre dhe sa më shumë bashkim, sa më shumë dashuri, aq më mirë për ne. Miru pavshin. Miru pavshin. Faleminderit.